lau njëherë. Bytha jote, pici rrukja. Do të flasi për mua, as emrin s'ma thot. Ti, pa edukat. Vallaj, Unë, tu i fol gjithmonë Eliona, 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 po kjo më thot mu kja. Shyqyr që hapi gojën. Kjo, unë 31 vjeç e kjo 19. Kush je ti moj? Kush je ti moj? Qajo që ti nxjerrë qëto fjalë të këqija me Qajo që ta palon sa herë. Ha, se e mësu me me përmend. E keni bërë hashtag. E që kjo që ti po shpif për to, jo? Që kjo që ti po shpif për to. Kësaj kur të dali jashtë. Që kjo që ti paske gjithë këto mendime të këqija kundër saj, nëse unë qatë ka kna pa rëndësi për ty, atëherë nuk i kishe kriju gjithë këto mendime për Elionën. Okej, po më vjen shumë keq. A që ti po mundohesh me më thonë mu që unë jam e flliqt, që kjo është një gjë shumë e tmerrshme. Ti je flliqt, edhe unë e pash sot. Për çka? Që ti je flliqt. Për çka? Sparishi, sparishi të them. E flliqt unë për çka? Sparishi, Po për çka se unë sot nuk jam kon as me as nuk jam kon me dikon, as nuk jam kon në bisedë. Viktima, hajde E vetmja gjë që ku bo kon me flet se më ka dhimbë Ti e di shumë mirë se çfarë i pëlqen publikut dhe publiku çfarë shef. Ka qef viktimizime. Jo, jo, jo. Ti me mua këto gjëra nuk i bën. Publiku me pa që unë jam e flliqt edhe më shef.